Armando, sa di ku ka marrë qendrën e vëmendjes për shkak se po kalon një gjendje gripale dhe është në dyshim për sfidën e Liechtensteinit. Një problem jo i vogël, pasi Elbasanasi është i vetmi qendër sulmuese roli mes kuqezimve. Megjithatë, vetë 26 vjeçari në konferencën e radhës për shtyp, u shpreh se me shumë gjasa do të jetë gati të shtunën pasdite. Këtë moment nuk kam, domethënë nuk kam dalë stërvitje këtë ditë, po besoj që deri shtunën do jem domethënë i gatshëm për trajnerin, për të luajtur ndeshje. Tani do të shkojmë këto ditët në vazhdim, si do jem më mirë. E pastaj do vendosim gjithë bashkë. Ndërkaq Chelsea i hyjsa i pranoi se do t'i pëlqente roli i kapitenit. Teksa në lidhje me punën e trajnerit Panucci, Shkodrani tha se duhet të parë në veprim, pasi është vetëm fillimi i aventurës së tij tek kuqezimt. Besoj që do thonë shumë për një lojtar, është një vlerësim që i bëhet lojtarit, po nuk është problema se kujt do i bin shiriti, kujt do i bin, do shohim, do i bin, do mbajnë. Do bëjnë mirë, po qef kam që të bëjnë edhe mu, po nuk është problem, nuk jam e tip lojtarit që mendon si një shirit kapitenit mund të ndryshojnë jetën. Plus Panucin duhet të shikojmë akoma në veprim, sepse tani është fillimi. Sulmuesi dhe mbrojtësi i djathtë i kombëtarës folën edhe në lidhje me dy sfidat e ardhshme kundër Liechtensteinit në Elbasan dhe përballë Maqedonisë në Strumnic. Ditën e sotme ka skuadra të vogla, ne provuam me para disa muajsh me Luksemburgun, që e morëm letë ndeshën dhe humbëm. Edhe duhet me pa tjetër që çdo ndeshje të përgatitemi të marrim vetëm 3 pikët. Objektivi jonë është vetëm 3 pikë me këtë ndeshje që të shkojmë me moralin e lartë në Maqedoni. Ne jemi më superior se ato dhe do shkojmë atje për të fitu ndeshën. Ato u pa që me stadiumin që na quan një stadium të vogël, sepse patëm frikë se do mbushë stadiumin plot me shqiptar. Duhet të shikojmë ndeshjen e parë me Liechtensteinin, të fitojmë, se është e rëndësishme të fitojmë këtë ndeshje, pastaj do mendojmë për Maqedoninë. Besoj se gjithë e dinë se Maqedonia është një skuadër më e përgatitur me më lojtar me emër sesa Liechtensteini. Po siç e dini, futbolli është i çuditshëm, nuk e di kur si shkon ndeshja. Përfaqësuesi shqiptar aktualisht mban vendin e tretë në grupin G me 9 pikë të grumbulluara, po ai sa Izraeli që ndodhet në pozicionin nr. 4.